¿Puedes abrir, decirnos? The winner is Cristiano Ronaldo, of course. Epilogu i vitit 2016 ishte ekzaltues për Cristiano Ronaldo dhe të gjithë ata që mbështesin tezën se portugezi është më i miri në planet, jo pas Lionel Messi apo askujt tjetër. Sulmuesi Lusitan koleksionoi një tjetër trofe pasi u shpall futbollisti i vitit në ceremoninë Globe Soccer Awards në Dubai. Fituesi i Topit Arts zgjodhi të ishte prezent jo në sallën luksoze, por përmes një videokonference ku edhe ju përgjigj kritikave ndaj tij dhe Realit të Madridit. The Champions League for Real Madrid. Fitova Ligën e Kampioneve me Realin e Madridit, mora një titull të rëndësishëm me Portugalin të parin me kombëtaren, si dhe topin e artë. Fitua me Realin edhe botrorin e klubeve. Nëse njerëzit kanë ende dyshime për mua, por Realin e Madridit, atëherë të përballen me të vërtetën. Ne fituam gjithçka. We win everything. Ndërkohë në Dubai, anglezi Mark Clattenburg u shpall arbitri më i mirë në botë për vitin 2016 me Bilbilin britanik, të cilit ju besua drejtësia në finalen e Champions, në finalen e Europianit dhe në finalen e FA Cup. Në ceremoninë e FIFA-s u vlerësua gjithashtu me një çmim karriere sulmuesi Kameruna Samuel Eto'o.